Tension në gjykatën e apelit për krimet e rënda pas vendimit për dënimin e 11 pandehurve të dosjes Lazarati, 2 familjarët e të dënuarve sulmojnë gjyqtarët, prokurorët dhe gazetarët që ndodheshin jashtë sallës. E gjithë vendi është përfshirë nga moti i keq, por më të goditura janë rajonet e jugut, rreshjet për mbytjen Durrësin, ndërsa era shkakton probleme në porte, sinoptikanët parashikojnë shtim të rreshjeve. Buxheti për shëndetësinë është më i madhi i viteve të fundit. Nga fondi i rimbursimit të barnave, sipas kryeministrit Rama, kanë përfituar 600.000 qytetarë, ndërsa FMN-ja kërkon të bëhet kujdes me koncesionet dhe detyrimet e prapambetura. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nis përgatitjet për zgjedhjet vendore me kodin e vjetër elektoral dhe u kërkon partive politike të bëjnë transparencën e financimeve dhe të marrin pjesë në administrimin e procesit. Nikola Gruevski njoftoi se ka fituar azilin politik në Hungari. Ai thotë se nuk i ka ikur drejtësisë, por një qeverie që po e përndjek politikisht duke e keq përdorur gjykatat. Vučić poshtë akuzat se ndihmoi ish kryeministrin Maqedonas të arratisej. Kombëtarja merr një fitore morale përballë Walesit në misorin e luajtur në Elbasan Arena. Panucci u kthye tek skema mbrojtëse duke ndryshuar pothuajse gjysmën e titullarëve që aktivizoi me Skocinë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në Klan. Do të jemi së bashku për një përmbledhje të zhvillimeve kryesore. Tension në gjykatën e apelit për krimet e rënda pas lënies në fuqi të dënimeve për 11 të pandehurit e të akuzuar për vrasjen e efektivit të Reneas Ibrahim Basha. Ngjarja ndodhur në vitin 2015. Familjarët e të pandehurve kanë sulmuar gjykatësit dhe prokurorët me karige, ndërsa kanë fyer edhe gazetarët e pranishëm. Vendimi i gjykatës së apelit të krimeve të rënda për 11 të pandehurit e dosjes Lazarati 2 të akuzuar për vrasjen e efektivit të Reneas Ibrahim Basha në qershor të 2015 është shoqëruar me tension në sallën e gjyqit, por edhe jashtë saj. Pas vendimit të dhënë nga gjykata, të afërm dhe familjarët të pandehurve që po ndiqnin seancën shpërthyen në reagime të ashpra. Në sallë ata kërcënuan gjyqtarët dhe prokurorët, ndërsa hodhën në drejtim të tyre edhe karriket, por irritimi i tyre ra edhe mbi gazetarët e pranishëm që gjithashtu kërcënuan deri në daljet e gjykatës. Për të qetësuar situatën ka ndërhyrë policia që ka shoqëruar disa prej familjarëve në komisariat. Këto veprime avokati i njërit prej të pandehurve i cilësoi si emocionale dhe në emër të familjarëve kërkoi ndjes. Çfarë më vjen keq për këtë që ndodhi, por duhet ta shpjegojmë me një moment shumë të vështirë psikologjik për familjarët që kanë 3 vjet që presin drejtësi dhe për mendimin tim është bërë pa drejtësi. Me përjashtim të Albana Likos dhe Elson Kazmës, të cilëve ju ul dënimi në 17 vite e 6 muaj burg secilit, për 9 të tjerët është lënë në fuqi vendimi i shkallës së parë. Dënimi më i rënd mbetet për Arbiona Likon dhe Bajram Boçin, për të cilët u dha burgimi përjetshëm. Për herë të dytë brenda një jave, ambasada amerikane pyet se cili nga bosët e krimit e ka radhën, duke referuar vendimit për grupin e Shullazit dhe lënien në fuqi të arrestit me burg të Ervis Martinajt. Ambasada amerikane shkruan në një reagim se pret hetim të plot për rastin e Martinajt, ashtu siç pret që ligji të zbatohet gjatë hetimeve për ish-ministrin e Brendshëm Semir Tahiri. Ky i fundit ka reaguar në një postim në Facebook duke thënë se fatkeqësisht ambasada amerikane ka folur për hetimin ndaj tij më shumë se ç'ka folur ai vet. Tahiri përshëndet deklaratën e ambasadës, por thotë se nuk beson kurrë që ambasada të jetë kthyer në prokurori a gjykat, drejtësia të bëjë drejtësi, shkruan ish-ministri. I gjithë vendi është përfshirë nga moti i keq, por duket se rajonet më të goditura janë ato të jugut. Durrësi u përmbyt sërish nga rreshjet e shiut. Rruga paralele me shëtitoren Taulantja kishte këtë pamje në orët e mbrëmjes. E njëjta panoram edhe në aksin pranë Velierës. Uji vërshoi në rrugët kryesore duke krijuar probleme në qarkullim. Gjatë paradites, kapiteneria e portit të Durrësit pezulloi lundrimet e anijeve të peshkimit, por tragetet vijuan normalisht itinerarin edhe gjatë orëve të mbrëmjes. Tragetet e udhëtarëve nuk e kanë bllokuar punën.
Ata kanë ndijuar lundrimin brenda orarit të planifikuar. Të vetmi që kanë pasur probleme janë anijet e tonazhit të ulët. Dalja në det nga porti i Vlorës mbeti e bllokuar edhe gjatë orëve të mbrëmjes. Trageti brindisi Vlorë u ankorua me vështirësi mëngjesin e së martës si pasojë e dallgëve të forta. Sinoptikanët thonë se orët në vijim do të jenë të vështira për sa i takon jugut të vendit. Kemi një fokusim dhe zhvendosje të shirave intensiv në zonat jugore, ku do të jetë problematike qarqet Vlorë, Saran, Gjirokastër. Moti do të përmirësohet vetëm pas mesjavës, por sërish rreshtet e shiut do të jenë të pranishme deri në fund të nëntorit. Kryeministri Edi Rama ka prezantuar sot buxhetin për shëndetësinë, duke thënë se ai është më i madhi i viteve të fundit. Kryeministri tha se nga skema e fondit të rimbursimit të barnave kanë përfituar 600.000 qytetarë, ndërsa ka lajmëruar rritjen me 7% për pagat të cilat i përkasin mjekëve. Buxheti për Ministrinë e Shëndetësisë është më i madh i alokuar ndonjëherë. Kryeministri Edi Rama në prezantimin e tij tha se rreth $750 milion do të konsolidojnë programet e nisura dhe do të financohen disa të reja. $104 milion do të shërbejnë për barnat e rimbursueshme. Buxheti është më i lartë se sa ai i këtij viti dhe është 43% më i lartë se i 5 viteve më parë. Do të rimbursojmë $104 milion barna. 5 vjet më parë, 600.000 njerëz për shkak të pamundësisë tyre për të siguruar ishin të përjashtuar. Kryeministri në fjalën e tij preku dhe një fenomen të kohëve të fundit, largimi i mjekëve. Ai dha disa shifra duke sqaruar se vetëm për 2018 janë punësuar 153 mjekë të rinj. Nga janari deri në shtator kanë kërkuar atë certifikatën që kërkohet në të raste, 120 mjek përgjithshëm dhe 30 mjek specialist. Janë 153 mjek që janë punësuar nga janari shtator, janë 12 mjek specialist të kthyer nga shtetit që shërbejnë në sistemin tonë, janë 57 mjek të huaj që kanë ardhur dhe punojnë në vendin tonë. Për 2019, buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë parashikon rritjen e pagave për mjekët dhe infermierët me 7%. Në mbyllje të misionit të dy javor në Shqipëri, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka kërkuar nga ana e qeverisë që të bëjë kujdes me kontratat të partneritetit publik-privat pasi mund të krijojnë vështirësi financiare në buxhet. Po ashtu FMN-ja sugjeroi që të shpejtohet me uljen e borxhit publik dhe shlyerjen e detyrimeve të përpambetura. Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë që të bëjë kujdes me rrisjet që mund të implikojnë buxhetin, duke vënë theksin të projekte të partneritet publik-privat. Për shefin e misionit të fondit në Shqipëri, shumë vende që kanë përdorur praktikat e ngjashme janë gjendur në vështirësi për të paguar faturat dhe kompanive që janë angazhuar. Jean-Kes Martin ishte i drejt për drejt kur kërkoi procedura konkurruese dhe zhdukje të ofertave të pakërkuara. Në shumë vende, projektet PPP kanë çuar në probleme financiare nga garancitë e vëna. Prandaj qeveria duhet të jetë shumë e kujdesshme nëse buxheti është i ekspozuar ndaj rrezikeve. Fondi sheh po ashtu rrisqe edhe në krijimin e detyrimeve të prapambetura, të cilat duhet të shlyen pasi kanë shkuar në 0.6% të prodhimit kombëtar. Ne do të rekomandonim një përshpejtim të uljes së borxhit më të madh se sa është programuar. Për të arritur nivelin e programuar 60% të borxhit publik do të nevojiten korrigjime të tjera fiskale. Mosarritja e këtij objektivi do të cënonte besimin e tregjeve financiare. Por kësaj çështjeje, ministri Ahmeta i parapriu në fjalën e tij hapse për konferencën. Mes institucioneve në këtë tryezë nuk ka divergjenca, por diskutime për skenarë të ndryshëm dhe zhdukjen e detyrimeve të prapambetura në fund të vitit 2019. Njësoj si FMN që e shet të ardhmen e ekonomisë dhe zbatimin e reformave të shtetit ligjor, si një rrugë që hap derën në Bashkimin Evropian, edhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë ndan të njëjtin mendim, por për të gjithë spektrin politik. Banka e Shqipërisë gjykon se plotësimi i kritereve të çeljes së negociatave dhe ndjekja me rigorozitet e reformës që imponon ky proces duhet të jetë në vëmendjen e të gjithë spektrit politik të vendit. FMN nuk harroi të lërë dhe disa porosi për Bankën e Shqipërisë, zvoglim të kredive të këqija, rritjen e mbikëqyrjes në tregun bankar, tashmë që një pjesë e bankave nuk kanë pronar nga Bashkimi Evropian, ndërprerje të ndërhyrjeve në kursin e këmbimit dhe vijim të luftës kundër pastrimit të parave të pista.
Deputetët e mazhorancës në Komisionin e Ekonomisë kanë kërkuar informacione mbi rritjen e vlerës së disa koncesioneve, pyetjeve të tyre u dha përgjigje Ministri i Financave Arben Ahmetaj. Sipas këtij projektet koncesionare kanë sjell shërbime që mungonin shumë qytetarëve, ndërkohë po realizojnë vepra të cilat do të mund ndërtohesh me paratë e buxhetit vetëm pas 25 vitesh. Qeveria ka përgatitur edhe ndryshimet në ligjin për koncesionet, ku që prej korrikut vitit 2019 nuk do të lejohen me oferta të pakërkuara. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur përgatitjet sa i takon zgjedhjeve vendore me kodin e vjetër elektoral dhe u kërkon partive politike që të bëjnë transparencën e financimeve dhe të marrin pjesë në administrimin e procesit. Kur fati i reformës zgjedhore ka ngelur tek vullneti i opozitës për t'i rikthyer punës në komisionin e posaçëm, koha nuk pret dhe KQZ ka nisur përgatitjet për zgjedhjet e 30 qershorit. Gjithçka po zbatohet sipas ligjit të vjetër, po në zbatim të këtij ligji kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkon që dhe partitë të përmbushin detyrimet që ju ngarkon ai. Zgjedhjet nuk janë çështje vetëm e institucioneve dhe nuk varen vetëm nga fati i reformës zgjedhore. Sfida e zgjedhjeve do të përballohet me sukses kur partitë politike do të kuptojnë dhe pranojnë se detyrimet e tyre ligjore në raport me administrimin nuk janë opsione. Zguri kujton partive politike dhe detyrimin për të bërë transparencën e financimeve të tyre, detyrim që është anashkaluar ndër vite. Raportet financiare depozitohen pas zgjedhjeve, por dokumentimi i financimit bëhet sot. Sot mbahen llogarit. Sot plotësohen detyrimet që ligji na ngarkon. Aktualisht puna e Komisionit të Posaçëm bipartizan për reformën zgjedhore është ndalur. Shumica e ka përfunduar një draft ku janë përfshirë vetëm amendamentet e OSBE Odirit. Opozita është jashtë parlamentit dhe ka deklaruar se nuk do të kthehet nëse nuk miratohet propozimi i saj për vettingun e politikanëve. Zgjedhjet e brendshme në Partinë Demokratike dhe situata aktuale politike që është duke kaluar vendi ishin në qendër të mbledhjes së grupit parlamentar që Lulzim Basha zhvilloi me deputetët e opozitës. Basha ka kërkuar përmbylljen e krerëve të degëve dhe ngritjen e shtabeve elektorale për të përgatitur për betejën zgjedhore e cila do të mbahet në datën 30 qershor. Brenda 2 javëve demokratët do duhet të përmbyllin zgjedhjet për kryetarët në rrethe. Kërkesa që Lulzim Basha ka adresuar ndaj deputetëve të tij në mbledhjen e paradites të së martës të kryesisë dhe atë të grupit, i paraprin mbledhjes së kuvendit kombëtar që do të mbahet në 15 dhjetor. Në përmbyllje të procesit të organizimit në Selim Blu, kuvendi kombëtar, mandati i të cilit ka përfunduar në muajin shtator, do të jetë zgjedhor dhe nga ky forum do të dalë Këshilli i Ri Kombëtar. Ekipi i ri i Lulzim Bashës duke nisur nga kryesia e re e Partisë Demokratike, sekretari i përgjithshëm, 2 nënkryetarët dhe sekretariati, mandati i të cilëve mbaron në 30 nëntor. Do të zgjidhen pikërisht nga vota e anëtarëve të Këshillit të Ri Kombëtar. Pas përmbylljes së zgjedhjeve në parti, opozita pritet të ndezë edhe motorët për betejën elektorale të 30 qershorit. Por ndon se jashtë kuvendit në një bojkot disa mujor, Lulzim Basha ka paralajmëruar deputetët e tij nga mbledhja e grupit me dyrë të mbyllura, se betejë e opozitës do të vijojë veçanërisht për çështje që kanë të bëjnë me situatën ekonomike që po kalon vendi. Ndaj paralelisht me seancën e sejntes ku maxhoranca pritet votojë buxhetin, opozita ka thirrur në një bashkëbisedim përfaqësues të biznesit. Në mbledhjen e grupit Basha ka konfirmuar gjithashtu mbështetjen edhe për protestën e banorëve të Astirit, të cilët preken nga shembjet e shtëpive të tyre për shkak të zgjerimit të unazës së madhe. Kryeministri Edi Rama ka takuar në selinë e OSBE-s në Vjen Harlem Desir, i cili është përfaqësues për lirinë e medias. Kreu i qeverisë shqiptare thotë se pati me të një takim të dobishëm mbi paketën antishpifje dhe kuadrin e ri rregullator të portaleve. Së shpejti çelim konsultimin publik dhe pastaj në kuvend pas vitit të ri, shkruan Rama në Twitter. Pavarësisht protestave që vazhdojnë, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj tha sot se një pjesë e banorëve të unazës së re ka nisur regjistrimet në mënyrë që ata të marrin dëmshpërblimin për pronat të cilat preken nga projekte. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj thotë se banorët e unazës së re kanë nisur regjistrimet për t'u shpronësuar. Veliaj sqaroi edhe një herë protestuesit e unazës së re se pronarët e banesave që preken nga projekti do të shpronësohen 100%, ndërsa për ndërtimet pa leje, bashkia do të ofrojë 3 vite bonus qiraje dhe mundësi për banesa sociale. Jam shumë i lumtur që nga dje edhe banorët e kanë kuptuar që
Ca politikan po i përdorin kot, se unaza patjetër që do bëhet, dhe fakti që sot kanë vajtur të shkojnë të regjistrohen për shpronësimet është një lajm shumë i mirë. Kush ka aty shtëpi, ai do marrë lekë të shtëpisë, kurse lekë të tokës do i marrë pronari që ka tokën. Kush nuk ka asnjë gjë, kjo është ndoshta bashkia e vetme që jep edhe pagesë për qira, edhe shtëpi sociale. Kryebashkiaku siguroi se ky projekt do t'i jap zgjidhje problemit të trafikut në një nga nyjet hyrëse të kryeqytetit. Unaza siç është sot, nuk e përballon dot të gjitha të fluks. Dhe kjo është arsye pse ne po bëjmë komplet një projekt tjetër për Unazën e re. Dhe që ne si bashki jemi përfituesit kryesor, pra se çlirohet të gjithë ai trafik. Në mbledhjen e parë të Këshillit të Fëmijëve në ditën ndërkombëtare të drejtave të tyre, Veliaj diskutoi edhe disa projekte të veçanta të bashkisë, si ajo për ndërtimin e rrjetit të korsive të dedikuara për biçikletat. Është zhvilluar për herë të dytë sot testimi për 147 oficerë policie të cilët konkurrojnë për gradën komisar. Oficerët e policisë që konkurrojnë për gradën komisar zhvilluan për herë të dytë testimin pas anullimit të atij të zhvilluar më 7 nëntor, me arsyetimin se ishte kopjuar. Konkurrimi është zhvilluar në masa të rrepta sigurie dhe në nënvëzhgimin e kamerave para ditën e të martës. Në testimin e zhvilluar me kompjuter kanë qenë fillimisht 147 oficerë nga 470 në total që konkuruan për 130 vendet vakante. Pjesa tjetër do të testohet gjatë 2 ditëve në vijim të ndarë në 3 grupe. Ashtu si edhe herën e parë, oficerët në përfundim të provimit janë njohur edhe me rezultatin. Testi i parë u zhvillua në ambientet e Akademisë së Sigurisë, por u anullua me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë Ardi Veliu, me dyshimet se u kopjua pasi teza kishte dalë më parë. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat gjeti shkelje dhe referoi në prokurori personat përgjegjës për mbarvajtjen e provimit, mes të cilëve edhe vetë drejtorin e përgjithshëm të policisë Ardi Veliu, zëvendësen e tij Aida Hajnaj dhe 3 antarë të komisionit të gradave. Po kështu edhe antarët e komisionit që mbikëqyrën testin e të martës janë ndryshuar, ndërsa për anullimin e testit parë po kryen verifikime në prokurori, përveç testit për komisar edhe për testin e një grade më të lartë si ajo e kryekomisarit që u zhvillua më 12 nëntor, ka pasur ankesa në sindikatën e policisë, pasi mënyra e strukturimit të tezës është ndryshuar pa paralajmërim në momentin e fundit. Është ekstraduar nga Hollanda drejt Shqipërisë një 21 vjeçar i shpallur në kërkim ndërkombëtar si antar i grupit të strukturuar kriminal Bajri, Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Haga. Kanë ekstraduar nga Amsterdami Samet Hallunin, lindur dhe banues në Shkodër. Gjykata për krimet e rënda ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë, arrest në burg për veprat penale, shtrëngim, përdhënie pasurie me anë të kanosjes ose dhunës, kryer në bashkëpunim në kuadër të grupit kriminal. Një operacion i gjëri policisë italiane në bashkëpunim me atë spanjolle dhe austriake ka përfunduar në arrestimin e 20 personave antar të një organizate që merret me trafikun e drogës. Mes të arrestuarve janë disa shqiptar, italian, moldav dhe ukrainas. Mësohet se janë sekuestruar asete me një vlerë prej 1 milion euro. Hetimet nisën që në prill të 2017-s organizata importonte nga Spanja sasi të konsiderueshme marijuane, e cila më pas shitej në Itali pranë shkollave ku pjesa më e madhe e klientëve ishin minorenë. Një familje me 5 antar ka shpëtuar mrekullisht pasi një masiv shkëmbor shkëputur dhe ka rënë pranë banesës së tyre që ndodhet në Torovic të Lezhës. Familjarët kërkojnë ndërhyrjen e strukturave shtetërore. 5 pjesëtarët e familjes Përleshi në Torovic shpëtuan mrekullisht. 2 shkëmbi nga mali ranë pranë shtëpisë së tyre. Sa kam ullë me pi kafën, jam të rënditur dhe kafja mërën në shpej, një tërmedi pa parë, kam dalë jashtë, i habitur, s'kam dhja se ka me shkuë. E zonja e shtëpis Valentina Përleshi është e terrorizuar. Ajo kujton humbjen e 3 jetëve një vit më parë pikërisht nga shkëputja e shkëmbimve. Një nga viktimat ishte mbesa e familjes së tyre. Kisha hollin e vojzës, thash, ma zonë vojzës, mi ishte vojzë mrena. I në të me rrusën, na ka djek edhe vojza dojës. Në familjen Përleshi shkuan edhe përfaqësues të Bashkisë së Lezhës, administratori i Balldrainit ku bën pjesë edhe fshati Torovic, tha se duhet ndërhyrje specializuar për të zgjidhur situatën dhe kjo bëhet vetëm nga ushtria dhe emergjencat civile. Është shumë e nevojshme ndërhyrja, është vetëm institucionet e specializuar mund të japin një rezultat. Në Torovic numri i shtëpive poshtë shkëmbimeve është i lartë. Banorët luten që gurët të mos i zën poshtë. Fati i 3 jetëve të humbura një vit më parë i përndjek çdo natë. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare.
Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale, në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Kosova ka dështuar që të antarësohet në Interpol në votimin që është zhvilluar, ajo nuk ka arritur dot që të sigurojë 2/3 e votave. Kosova nuk arriti të antarësohet në organizatën ndërkombëtare policore Interpol. Kandidatura e saj nuk siguroi dot 2/3 e votave nga vendet anëtare pjesëmarrëse në Asamblenë e Përgjithshme të Interpolit të zhvilluar në Dubai. Për të antarësuar nevojitej mbështetja e të paktën 90 vendeve mes 135 të pranishmëve. Mes vendeve që mbështesnin lobimin e Serbisë kundër antarësimit të Kosovës ishin Rusia, Kina, Spanja e Maroku. Kritika për qëndrimin e Serbisë shprehu presidenti kosovar Hashim Thaçi. Sot me rastin e votimit për antarësimin e Kosovës në Interpol nuk kishte fitues. Krekosjet e Beogradit nënkuptojnë hapësirë më shumë për terrorizmin, kriminalitetin, trafiqet e kontrabandës dhe migrimin ilegal. Zhgënjyese konsideroi vendimin e Interpolit ambasadori amerikan në Beograd, Kyle Scott. Vendimi i Interpolit për të mos pranuar shtetin e Kosovës është zhgënjyes për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić u shpreh krenar për atë që e konsideroi si arritje të Serbisë. Jam krenar që Serbia pa shumë para dhe pushtet arriti të luftojë me forcat më të fuqishme në botë dhe të tregojë sa e vlefshme është të mbrohet liria, integriteti dhe pavarësia e saj. Për serbët e Kosovës, ky ishte një rast i mirë për të festuar. Ndërsa Nikola Gruevski ka njoftuar se ai e ka fituar azilin politik në Hungari në një postim në rrjetet sociale, ai thotë se nuk i ka ikur drejtësisë, por një qeverie që po e përndjek politikisht. Teksa mediat përpiqen të zbulojnë itinerarin e arratjesës së Nikola Gruevskit në Hungari, ky i fundit u shfaq sërish me një postim në rrjetet sociale duke njoftuar se Hungaria pranoi kërkesën e tij për azil. Ish kryeministri i Maqedonisë refuzon të etiketohet si një person që i ka ikur drejtësisë, duke thënë se po përndiqet politikisht nga qeveria e vendit të tij. Qeveria dëshiron të më privojë nga liria duke shfrytzuar hapa dhe metoda jo demokratike dhe duke keqpërdorur sistemin gjyqësor në Maqedoni. Unë nuk kam ikur nga drejtësia, por duke shfrytzuar metodat ndërkombëtare të së drejtës, vazhdoj të kërkoj drejtësinë për mua dhe për të gjithë viktimat e tjera të ndjekjes politike në Republikën e Maqedonisë. Mediat në rajon raportuan më herët se ish kryeministri i Maqedonas u ndihmua nga Serbia për t'u arratisur drejt Hungarisë, por një lajm i tillë u hodh poshtë nga presidenti serb Aleksandar Vučić. U 5:11 časova, dakle bez odmora verovatno voze. Më 12 nëntor, në 5:11 personi në fjalë u largua nga Serbia përmes pikës kufitare të Horgoshit me një lejkalimi me numër 100-501 të lëshuar në Tiranë, me letër njoftim të rregullt. Personat që shoqëronin kishin automjet dhe pasaporta diplomatike. Lica sa diplomatskom potnom ispravom. Leja e kalimit që përmend Vučić ndoshta i është lëshuar Gruevskit nga ambasada e Hungarisë në Tiranë. E kontaktuar nga televizioni Klan, kjo ambasadë nuk pranoi të komentojë nëse e ka pajisur Nikola Gruevskin me leje kalimi drejt Hungarisë, duke e shpëtuar nga burgu. Dhe pas Nikola Gruevskit, gjykata themelore e Shkupit ka urdhëruar edhe arrestimin për ish shefin e inteligjencës maqedonase Sasho Mihailkov, një nga njerëzit më të ngushtë të ish kryeministrit. Për Mihalkov u caktua masa paraprake arrest me burg 30 ditë që do t'i vuajë në burgun e Shutkës, ku duhet të mbajë edhe Nikola Gruevski. Ai akuzohet për 4 vepra penale, mes tyre për tortura në kohën kur drejtonte inteligjencën dhe rasti i njohur si Titanic 2 që ka të bëjë me tentativat për rishfet në zgjedhjet e vitit 2013. Katër persona kanë humbur jetën si pasojë e një sulmi me armë që ka ndodhur në një spital në Chicago të Shteteve të Bashkuara. Mes viktimave është edhe agresori, 2 punonjëse të spitalit dhe një policë. Autoritetet dyshojnë se agresori pati fillimisht një zënk me njërin nga viktimat, me të cilën mund të ketë pasur edhe një marrëdhënie intime. Megjithatë, motivet e sulmit nuk janë zyrtarizuar ende, pasi policia thotë se po heton edhe në pista të tjera. Gjykata e San Franciscos ka pezulluar vendimin e presidentit amerikan Donald Trump në mënyrë që të ndalonte përkohësisht aplikimet për azil në territorin amerikan.
Gjykata Federale e San Francisco spezulloi përkohësisht urdhrin e presidentit amerikan Donald Trump për ndalimin provizor të aplikimeve për azil. Trump mori vendimin pas lajmeve se 3 karvan të mëdhenj me refugjatë dhe emigrant nga vendet Amerikës Latine po dynden drejt kufive jugor për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Urdhri i presidentit ndalonte kalimin e jashtëligjshëm të kufivit jugor amerikan, por për gjykatësin John Tiger, askujt nuk mund të hiqet të drejta për të kërkuar azil në Shtetet e Bashkuara. Sipas gjykatësit, legjislacioni amerikan për migracionin përcakton që të gjitha kërkesat për azil duhet të dëgjohen. Azil në Shtetet e Bashkuara përfitojnë ata persona që largohen nga vendet e destabilizuara ku diskriminohen apo u rrezikohet jeta. Deri më tani në qytetin meksikan të Tijuanës, në kufirin jugperëndimor të Shteteve të Bashkuara kanë mbërritur mbi 3.000 emigrant. Pritet që në ditët në vijim të mbërrijë një karvan me 10.000 të tjerë, por shumica e tyre thonë se largohen nga vendet e tyre të origjinës për shkak të varfërisë, çka nuk është arsye për të përfituar strehim në territorin amerikan. Dhe tani do të flasim për këngëtaren amerikane Katy Perry, e cila rezulton që të jetë më e paguara. Mbi $1 milion, kaq kushton një natë koncerti për Katy Perryn, e cila është këngëtarja më e paguar duke lënë pas disa nga emrat më në peshë të muzikës në Shtetet e Bashkuara. Renditja e Forbes kryesohet pikërisht nga ylli i muzikës pop. Nga qershori i vitit 2017, në qershor të 2018-s, Perry arkëtoi plot $83 milion në 80 koncerte. Pavarësisht 2 milion kopjeve të shitura të albumit të saj Reputation, Taylor Swift duhet të mjaftohet me vendin e dytë. 28 vjeçaria amerikane fitoi vetëm $3 milion më pak se Katy Perry. Podiumi plotësohet nga Beyoncé, e cila arriti të marrë medaljen e bronzit falturit të saj europian në shoqërinë e bashkëshortit Jay-Z për divën e muzikës. Koncertet kanë sjellë vetëm $60 milion përfitime vitin e kaluar. Ishte gjithçka, bashkë natën e mirë.